Zonja Kurti, në një marrëveshje të paktën në parim mes Shqipërisë dhe Serbisë, parashikohet që të vendoset një konsullat serbe në Shkodër. Ju si e keni parë këtë pjesë, teksa ditën e diel do të ketë dhe protesta në Shkodër kundër kësaj iniciative. Çfarë po bën Edi Rama në këtë rast? Ku kërkon të arrijë duke sjellë serbët me një konsullat drejt në Shkodër? Në qoftë se ky lajm është i vërtetë, sepse jo, është i vërtetë, është i pranuar dhe nga ministri i jashtëm i Shqipërisë, Ferit Hoxha. Atëherë mua më lind dyshimi që dhe tërheqja e Spiropalit ka qenë pikërisht se ajo s'ka qenë dakord me këtë marrëveshje, me siguri. Dhe për mua ky është një akt tjetër që nuk shkon me interesat tona kombëtare, por me planin e 2030-s. Siç e thash, unë prandaj hodha dhe këtë hipotezën që ky ka bërë një betim për planin 2030 për të bërë bota të jetë popullsia e Shqipërisë të jetë në 1 milion banor, popullsia e botës të jetë zvogluar gati 50%, dhe të bëhet një botë dhe një qeveri botërore. Po çfarë kërkon me konsullatën në Shkodër që sjell serbët në këtë rast? Aty po dal. Dhe me që Ballkani është një vatër shumë e nxehtë konfliktesh, sidomos që kemi pasur dhe luftën serbo-kroate, serbo-slovene dhe bosnjake dhe me dardanët tanë, atëherë si ta zbusin këtë që ta bëjnë, ta bashkojnë Ballkanin, krijojnë këto artifice që të mësohen njerëzit me bashkësi. Po qa nuk kupton elita ndërkombëtare që do të bëjnë një botë dhe një qeveri. Ato nuk kuptojnë historinë tonë, ose nuk duan ta kuptojnë, se ndoshta kanë qenë vetë ato që e kanë përçarë. Por vetëm thënia e ministrit së jashtme të Vučićit që me atë gjuhë rretje që të zhdukte gjithë shqiptarët po të kishte gjë të Kosovës, është e papranueshme të lejohet një konsullat e tillë në Shkodër. Edhe sikur të kishim neve pakica serbe në Shkodër, ne që nuk kemi, me sa di unë kanë qenë disa, dhe i kanë ndrujet ato, dhe kanë qenë disa nga Malazes, edhe Malazese, që kanë qenë të martuar me burra shkodran, që i kam njoft, por jo serb, nuk kemi pas në popullsi serbe atje. Malazes thashë njërë martuar, por ato kanë ndru jetën, nuk ka pse të ngrihet konsullata serbe për malazezët. Është e papranueshme. Prandaj kjo është një pikë tjetër më shumë pse duhet protestohet. Zonja Kurti, të rikthehemi sërish në atë që po ndodh brenda Partisë Socialiste, ku sa i përket situatës në cilën ndodhet vendi, rastit të reformës territoriale, ka reaguar sot Erion Braçi duke u shprehur kundër bashkimit të disa bashkive, pra shkrirjes së tyre. Ndërkohë më parë ka pasur dhe lëvizje nga ana e Elisa Spiropalit kundrejt Edi Ramës. Ju si shikoni këto dy figura? Mendoni se këto dy figura janë ato që mund të bëjnë diferencën në një farë mënyrë për të rrëzuar Edi Ramën, apo është thjesht një iluzion? Unë mendoj që Edi Rama mahet nga krimi i organizuar dhe nga Seqinet. Dhe për mua Elisa Spiropali dhe Erion Braçi mund të jenë zëra, por janë zëra kanarinash, nuk janë zë i fuqishëm që mund ta hedhin Edi Ramën. Po të mlidhen gjithë kanarinat bashk, kush e di, mund bëhet një korr. Po sa të ketë Zeqinetari edhe Sara Millerat edhe krimin e organizuar, do jetë pak e vështirë për ta hedhur Edi Ramën. Ky është mendimi im, qofsha e gabuar. Megjithatë,
Unë shpresën nuk e kam ke këto dy zëra, unë shpresën e kam ke ndërgjegjësimi dhe ata që ndjehen shqiptarë dhe adëtarë dhe do vënë interesat e adeut mbi parti. Pak të ndërgjegjësim dhe prandaj duhet puna e gjithë secilit nga neve në këtë edukim. Por e ngrej sepse më dhem Shqipëria, e ngrej sepse ajo është hapi i duhur për të bërë. Dhe pastaj le të riformohen partitë të reja, me frymë të re, që zbatojnë ligjet e vendit dhe kushtetutën e këtij vendi. Zoja Kurti, duke nisur me sezonin e ri politik, pra kryesisht në shtator, tetor e tutje, a mendoni se protestat do të intensifikohen edhe më shumë dhe nga ana tjetër, a mendoni se Edi Rama do ta mbyll vitin 2026 në krye të qeverisë? Që kam besim që protesta do vi duke u rritur, këtë asgjë e diskutoj. Kam një besim. Ndoshta është besim i verbër, por e kam të besim. Por nuk jam parashikuese e mirë a do e mbylli apo s'do e mbylli këtë vit Edi Rama, por Edi Rama ka, për mendimin tim, aq sa e njoh karakterin e tij, ai në qoftë se në qoftë se mund t'ia prekësh me fjalë t'i gjesh çelësin e duhur, ai mund t'i bëjë të gjitha këto ndryshime pa u ndryshuar qeveria. Pra, mund ta ndryshoj sistemin zgjedhor në magjoritar të korrektuar me profesionalin dhe t'ia heqi fuqinë njishit vetes vet, sepse Edi Rama e din që herën e 4 dhe herën e 5 nuk ka për të zgjedhur më. Do hiki, do dalim pension. Kështu që do t'i bëj një shërbim adeut, nëse do ketë mend. Do t'i bëj një shërbim adeut paktën duke ndryshuar sistemin, që është gjëja më kryesore. Duke ndryshuar ato pikat kushtetutës që lidhen me sistemin, që ta bëj referendumin popullor më të aksesueshëm. Sepse në kushtet aktuale është pothuajse i pamundur. Dhe këto dhe të kthej kushtetutën para 2008-s, sepse këto ç'a bën në mas 2008-s e kanë bërë kushtetutën sikur të jetë manifest partie, jo kushtetutë, por kushtetuta nuk ka nevojë që të vejë objektiva që ne do bëjmë popullin me shtëpia, nuk do lejmë njëri të pastre. Objektivi në kushtetutë. Nuk ka objektiva. Objektiva i ka manifesti i partisë, po jo kushtetuta. Kushtetuta duhet të ketë parime themelore që udhëhiqet një vend dhe udhëhiqet gjithë ligjshmëria e këtij vendi. Kështu që unë nuk e shikoj këtë kushtetutë shumë legjitime, si ta them fjalën, ta gjej fjalën domethënë që të jetë e saktë. Kështu që nëse Edi Rama tash që ka shumicën e përdor këtë në të mirë të vendit, për të ardhmen e vendit, do jetë unë shikoj që të punohet nga të gjitha drejtimet. A kupton se është kollaj për ta ulur edhe për ta qujt armik dikë, po unë mendoj që duhet me gjetë edhe çelësin dhe Edi Ramës që të bindet të bëj këto ndryshime. Sigurisht, nëse ai nuk ka presion nga ndonjë agjende huaj që mund t'i shërbej. Zoja Kurti, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Faleminderit edhe ju për ftesën. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.